Në shkollën e mesme teknike në Zhmedin Nigja është hapur konkursi për arsimin dhe aftësimin për të rritur që nga dita e djeshme. Për të gjithë ata që për arsye të ndryshme nuk kanë arritur të pajisen me diploma të profileve të hapura në këtë shkollë. Janë të hapura profilet, domethënë drejtimet e elektroteknikës, makinerisë, ndërtimtarisë, tekstilit edhe artit pamore. Së cilët prej këtyre drejtimeve i ka edhe profilet arsimore. Vetëm gjatë ditës së sotme, një numër i madh i kandidatëve të interesuar janë paraqitur dhe afati do të qëndrojë i hapur për dy javë punësh të Bajrami. Sot vetëm janë paraqitur 20 kandidatë. Tu e fillu prej klasëve 10, mirë po edhe ata kandidatë që kanë me vazhdu të 11, që kanë kry klasën e 10 ose të 11, që vazhduin tash të klasën e 12 me e përfundu. Bajrami tregon edhe procesin në për të cilin duhet të kalojnë kandidatët që të pajisen me diploma të këti niveli shkollor. Mësimi e zhvillohet prej orës 18 deri orën 20 çdo ditë pune. Mësimi është mësim konsultativ në grupet më të vogla se 12 vet, kurse nëse grupi është me 18 vet, atëherë shkon mësimi 18 javë. Kurse mësimi konsultativ shkon me 11 javë. 10 javë janë konsultime dhe ligjërata, kurse java 11 janë që mbohen testet, provimet përfundimtare dhe provimet e diplomës. Në komunën e Gjakovës, shkolla e mesme teknike është e vetmja shkollë që ofron mundësinë e arsimit dhe aftësimit për të rritur.